organizuar nga Portali për Kulturë, Letërsi dhe Art, Observer Kult, në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës u promovua libri me poezi, Dritë në Lëkurë, i autores shqiptare që jeton në Itali, Sabina Darova. Darova ka priardhje nga Pogradeci, ka përjetuar fatin e keq që familja ti internohet në Kruj dhe nga aty ka emigruar në Itali, një rrugëtim ky jo dhe aq i lehtë jetësor e që ka lënë shenjë dhe është përfaqur edhe në krijimtarinë e saj, në poezitë e saja, tha ndër tjera kryeredaktorja e portalit Observer Kult, poetja dhe studiosja letërsisë Donika Dabishevci. Ajo tutje theksoj se në kohën kur jemi dëshmitar të një përmbysje të sistemit të vlera, kur kemi devalvim në të gjitha sferat shoqërore e rrjedhimisht edhe inflacion të ashtu quajtoreve krijus, Sabina është një rast i veçantë, pasi në botën e artit ka hyrë fare qetë, me hapat e ngadalt, të lehtë dhe pa u imponuar. Mysafirët e pranishëm patën rastin të dëgjojnë një debat për letërsinë dhe për punën krijuese të Darovës, e cila më pastaj lexoi dhe disa nga poezitë e librit, Dritë dhe Lëkurë, të cilat ju ftojmë t'i ndiqni në vazhdim. Vdekja e të huajit. Ulur në një kënd, në setiljen e fundit, në karrocën e fundit, në trenin e fundit, në stacionin e fundit, ku nuk spret. Fytyrë fshehur, këmbë gjakosur, as i bardh, as i zi, pa zë, kush është, as një se di. Rënkon ai. Karroca e fundit, treni i fundit, stacioni i fundit, pasagjerët zbresin, supet mbledhin, buzët kyçin, shtyn hapin, përpihen nga rrugët. Rënkon ai. Karroca e fundit, nata e fundit, mëngjesi i parë në Varez. Buletini mjekësor dhën shpirt i plagosur në një qytet të huaj, i huaj. Ora një pas mesnatë, rënkoi ai. Dashurit e qytetit të vogël, Kruja. Ma në fshaqe prilli të porsa qelura janë dashurit e një qytetit të vogël, të ndrojtura, të njomështa, mbështetu rëzdrungjeve që ju bëjnë hije, kërcel brisht që e të qalë nga drutë roje, largë, kanë frikë të shkojnë. Me një dritës të vogël, sa një cicëllon, bëjnë shkëndi e më pas shuhen. Shuhen, shuhen. Edhe fshihe, si qelsi po shtapeti të një shtupije. A thua kanë frikë të rritër? Flet hyrje. Në qytet mbërritën të tjerë, emigrant lëkurzi, të bardhëve si ata, ju lëvizi gjithë shqetësim bishti i syrit. Pa e fshehur. Ashtu si fëmijës, kur shenë në kratë të sëmës, në vënd të ti, vëllan e porsa lindur. Koa jep ko, ridimensionohet. Fuqia e një fjale. Në një fjalë të vogël, vetëm sa një bërtham, sa një rënjë, sa një notë, kaq ajër, kaq qiell, rrugë, kaq forcë, kaq bukuri, kaq shpresë, sa pa hezitim, e ngul në mish, e mbjell, e këndoj, në një fjalë të vogël, vetëm, sa një det, notoj, fjalë e vetme dua. Udhëtari. Njeriu i vetmuar e fishkëllen hartën ndën buzë, si sirenat e trenit stacioneve. I dashuruar me udhët, i thurë si shtiza trikon, kërkon, zbulon, shënon, e përsëri mbetet vetëm. A beson? A beson se tri varka letre që lundrojnë milegenin me uj mund të masjellin detin? A beson se trillet e gruas kënaqen edhe me pak? Mjafton të dish si t'ja rëfesh? Janë gënjeshtra shpirt, gënjeshtra.
është më mirë ta marr rrugën në këmbë e ta gjej vetë erën e detit. Dhe ty të të le në prehër një guacë të lozësh. Profeci. Nëse një të nesërmeje do t'i mungoj një e sotme, lemza ka për të vigjëluar mbi buzë, sa herë të puthësh. Faleminderit, Fatim.